të ketë qenë një dy vjeçari vështirë komplekse dhe për vetë ata që u quani palët e opozitave, palët e Partisë Demokratike. Sot është Idirizi dhe është ende konflikti i brendshëm që mban edhe larg Federatës së Bashkuar të Opozitës, sepse jeni bërë i diskutueshëm jo vetëm për tre votësh në parlament, po edhe pse nuk jeni atashuar me Konfederatën Opozitare. Faleminderit që po m'jep mundësinë që ti sqaroj apo të them edhe arsyet e pozicionit tonë. Sigurisht që e quaj një gjë shumë pozitive që dy pjesë janë bashkuar tashmë. Dhe uroj dhe shtyj që nëse duan që të bëjnë alternativë, të bashkohen edhe me pjesën e tretë. Për hir ndoshta kanë diferenca midis tyre, padyshim edhe njerëzore, por nëse duan që të jenë alternativë apo të flasin në emër të demokratëve etj. Duhet se zbën ti te kalojnë problemet e tyre. Pas kësaj, sigurisht që ka pas një tentativë për bërë një federat, pra është një hap i mirë i parë, nuk është teruar akoma, besoj, nuk i kanë mbyllë dyre, ku ajo që ka një problem përmbajtësor midis podijus dhe këtij grupimit që ka të bëjë me praninë e zotit Duret dhe zotit Beleris, që sa po e thash, pra do të gjetë, i kam thënë që... Rasti Beleri ndoshta edhe mund të ndajë që diferencoj, por të barazlerguar keni qenë, por në Tureza ju kemi parë me zotin Duri. Keni qenë në të njëtën çadër bashkëpunimi. Kjo në faktikisht nuk është vërtet, është thjesht e kanë kollaj thonë këtë gjë, sepse në qëse duke këthejmë 2021-shit, ne hymë në i listë të detyruar. Pra prishja se dështë të vazhdoja pse nuk ishin pjesë, po arsytimin, por ne u hymë në i listë të detyruar, sepse u prishë kushtetuta në mënyrë të njëanshme nga majoranca. Pra, detyrimisht ishit në një listë përbashkët. Pra, ishin të detyruar. Dhe sigurisht që unë nuk kam ditë që zoti Duri ishin në Tiranë poshmeje. Edhe e kam marrë vesh këtë gjë nga televizori. Pra, nuk ka qenë një zgjidhje ime, apo më tha që shikosë dhe kesh se qatë punë kishte Duri në listën e Tiranës, nuk e di. Për shembull, dhe për te rezultatit që unë mora rreth 7600 vota, më i votuar nga gjithë aleatët, dhe zoti Duri mori 600 vota. Sigurisht që nuk më ka ardhë mirë, sigurisht që u përdor spin shumë nga kryeministri, por nuk ka qenë pjesë e vullnetit tim, apo më kam ditë. E u theqte dhe bënd të aleancën Partia Demokratike, ne kishim aleancë vetëm me Partinë Demokratike. Por është... Fakti ishit në të njëtën qadër. Por nuk është se ka qenë zgjedhja ime dhe hyra unë në qadrën e tij, pa unë këtë qadrë. Këtu jeni i qartë, pra, po sot çfarë ju ndan me Konfederatën? Ndërkohë, ky është një problem, se mos më thoni prapë pastaj ju po prapë në publik. Pra, i erë më thonin që pse ishe me Durin... Në fakt, nuk ju themi pse, ju themi ishit. Në fakt. Dhe pas taj, po më kërkonin të logari, pra. Tani po më kërkonin logari që pse s'jam.